doni me u knaqë në ngricë? Hajdeni në Brezovicë. Kush E them kryt, një 20 herë, disa të është të poshtë. Kjo nështë e pesta. Për si vjet. Po ma mirë në Zvicër a në Brezovicë? Në Zvicër, ma mirë. Në Zvicër ma mirë. Pa i naso që se ditëm që të përgjigje veç. hajde. Kom bo be që mo unë në skiem kur never. Muna me ardh dej poshtë me juve, vish me ju shoqëru, amo me hym unë në teleferik, ose me marrë skijat me skiju kur njëta. Hajde, unë po ti e Drenicës mu tut. Që që s'ka lidhje më në ka atje. Bora e janarit. Ma ka pru ku tjetër përveç se? Në Brezovicë. Sot e djel, këgja shumë mjegull. Syzat i kena ngjitë ju për qef, po është reflektu bora. Është reflektu shumë dritë edhe për na po me sytë. Kështu që sot kena përzgjedh në një atmosferë goxha të mirë, goxha shumë njerëz pas ka sot aurora. Po, prej fillasore e profesionista, keni me i po krejt përmes këtij materiali. Keni mu knaq, besovne. Pas për sigurojmë që sot na kemi me u çu me skia, se nuk jena profesioniste, po na është me Ato seja. na fillesore. Ose me saj, dikon kena Kam me u një çu. prun ato sa gjinë e sajave kështu. Kështu që ndiqeni materialin. Vazhdo. E tash jena edhe me një prej skiatorëve, nuk e di Auror, A është fillesore a profesionist? Hajde. O, sezona e pestë është kjo. Brezovicë që to. A një mërë e thonë që Rrugës për profesionist. Po, po, po. Që shpo ka lenë sot? Super, super. A a është hera e parë që ke orë për këtë vit? A Ja, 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 që tash hera e tretë u bë. Po, pe atë notet hera e parë që për shumë, se deri jo në fillim të javës se kom shumë eh, teleferika. Për skiator, ne, se për njerëz po. Sigurisht. Ma po duket vështirë? Jo. Hajde, Kush e kena të na një- eksperiencën e parë. Kush E ke them kryt, një 20 herë, disa të është të poshtë, kur t'ja nis për qëllimit, po së gole, është ke qefi. Ky ta dhënë për të tash? Njerëz jo. Qysh me thonë sikur gjëret. A, Tregam, a, pse të pëlqen skijimi ose çfarë adrenalinë të jep skijimi? Ose jeta u bo shumë bajat, e di që s'moni pak ma gjallë që Djali i ri po thu që jeta u bo shumë bajat. Po s'kim, A ne kë bashkë nga muzikën atë gjithë, far për ty s'ka Prishtinë s'kam, Prishtinë kur që heq, po s'me doli. Hajt, e këto kena vend turistik, o vend super. A ja vlen Brezovica për më ardhë me skiju ajo? Po, në për menimin prend për në Ballkan është pej më të forta. Ne për momentin. Shkak se ka shumë teleferika veç që nuk i rrinë shumë gati pistës. Se për hapësirë ka shumë hapësirë, vende ka shumë mira, se në Morit si s'ka sen mi neve, kështu që këtë është shumë apart. Edhe njerëz janë, njerëz janë super, njerëz ma ma brenda, ma miqësor s'ka. A ke ardhë enkas kështu me qenë se është e diell dhe din që kona është pak ma shumë njerëz a? Edhe e vetë një ditë pushim se kenë punë, edhe ne ne se jo pas një sot, ish na ditë vetë jo, se që veç e dilla po na jetë me bu diçka më knosh. Dina, edhe na kena pushim diell, edhe sot hajtë lukë për qatë. Ma, këta punu, si do. Na të gojë që e që pas hajtë që të sezon. Po, po, po. Edhe sot ka met? Deri sa të shkrihet keq ta borë. Keq, po këta shkrihet dhe i pranvera. Deri në mars, dikur. Deri në mars. A, Tregam, a ke shku dikun tjetër përveç Brezovicës, a e ke provu dhe pista tjera? A, në Kosovë, po, në Brad, në Brad edhe për jashtë Kosovë, në Molit Zi edhe në Bullgari në Bansko. Në krahasim me këto tjerat ë, që janë për skiem në Kosovë, që sheshar këtë Brezovica ma mirë o ma keq? Brezovica është ma mirë, po Edhe veç Brodi po gjë shumë është bush tash. Brodi është ma shumë për fillestor, ma shumë për njerëz që veç sa e kanë Po, për fillu. ne. Shkak se Shkak se po jo se shumë shmend sonë, se po ne, po ne. Ti pe bën shumë lehtë, po po s'po besoj që është aq lehtë. Aktive, jo, se është Na nuk veç është tesha sporti. që kena veshur, Nuk nuk është vina. sporti sot, nuk është sporti sot. Që s'të pëlqen Me diçka? kënë ke ardhë sot Brezovicë? Me që të vlon tem, po që i zateta dhe tjerë, që të edhe pak e pina naj kod, naj sen, zateta me 10 20 vetë dhe bëhet ma Të mirë. pak janë një ditë skimit. A do me bo një shumje për neve kështu? Një shumje. Të s'komi, shtim që atë që atë nalë. A ne pa e bëjmë kështu për neve? Jo, qa, a ke Qamila që je, s'ke ka Qamila. Po bojmë pak hajgare, po. E kena afër Jonin, një, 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 11 vjeçar. Që mu po vjen pak inati, pse Joni po din me skiju që kaq mirë. Janë që so ke mësu me skiju. Prej që i kom pas 5 vjet, më kam mësu doja. A pa largoj pak qëto, se s'po të shohë, mo janë. Që pes, prej kur i ke pas 5 vjet, ha? Po, po. A, ku, ku ke skiju për herën e parë? A ke orë në Brezovicë, a diku tjetër? Brezovicë. Brezovicë kom skiju për herë të parë. Qysh duket pista këto, a të pëlqen? Po, mirë. Përveç në Brezovicë, a ke shku edhe në dikun tjetër me skiju a jo? Kom shku në Zvicër edhe në Bullgari. O, në Zvicër. Në vendin e maleve. A ma mirë në Zvicër a në Brezovicë? Në Zvicër, ma mirë. Në Zvicër, ma mirë. Pa i naso që se ditëm që të përgjigje veç. Apo na e bën një lëshim për neve, janë, a ju? Një, një të rëshit na. S'di vallojnë. Hajde, apo lëshosh pak për neve. A të shohim kështu të ulë shumë. Veç po të shohim na kështu me anë të pamje, le të shohim edhe publiku sa mirë të njone. Hajde, faleminderit. Ku ka më mirë se një ashtu si në Aurora që kemi orë sot, po e shohim edhe dy shok, a jeni shok a? Shok, po. Okej, qysh jeni tu kalu sot? Shumë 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 mirë, shumë nice. Tepër fun. Tepër fun është. Okej, a jeni fillestar a profesionist? E fillestar. Fillestar. Fillestar jena të dy. Okej. Valla ti profesionist, ti fillestar që me thu vetë që shine parë se ta tu do kështë qim profesionist. Është rrezikan. Rrezikan, Është okej. rrezikan. E sa ta herë është që po veni në Brezovicë? Unë ja katër herë jo marrë, që kjo nashta e pesta. E, Për si vjet. Për si vjet, po. Ka të na shku. Ky shok, ky shoku jam që ja tri herë të ardhë. A qysh po duket Brezovica? Perfekt. Si vjet po duket pak ma e rregulluar. A, a keni shku edhe diku tjetër jashtë a veç në Brezovicë? Kena shku edhe jashtë, po për Tani unë më mirë. A ma mirë këtu atje? Po, këtu më mirë. Nëse po doni me u knaq në gricë, Hajde në Brezovicë. pak hajgare se ka pritje gjata te uh, teleferiko. Edhe s'po kena qa me bu po rimojna kështu. Na tregun gjithë njerëz që kanë ardhur këtu përmes ju që teleferiku është hap këtyre ditëve, edhe është në funksion këtyre ditëve. Kështu që sigurisht kjo është edhe njëra prej arsyeve pse kjo uh, lluka që modhe ka shumë njerëz në të pritur për me hyp teleferik. Po, Na nuk po dorëzohen, po presim edhe na në ran, si Po qytetar presim edhe thjesht, po na. kena obligimin ton, e po i vëm teleferik edhe na kemi me hyp teleferik. Pja u ofrojna pamjet më të bukura kështu nga Brezovica e të dielës. Ej, definitivisht, kështu shumë ju lakmoj njerëzve që skijojnë, po me që teleferik Brezovicës, qëto ndoshta që është pak ma, ma i gjatë, kështu, definitivisht prej sa kur një s'ka me mësu me skiju. As teleferik kur i kur mo një jetë s'ka me Qanë s'keni me po kur s'ke me codit, kështu po bëm be. Kom bo be që mo unë në s'kem kur never. Muna me ardhe deri poshtë me juve, veç me ju shoqëru, amo me hyp unë në teleferik, ose me marrë skijat me skiju kur një ta. Hajt unë po ti e Drenicës mu tut. Që që s'ka lidhje më në ka atje. S'ka Nejse. lidhje. S'ka lidhje këtu, po s'po të vetë ke Për kojtje. ndryshe, për një me pomja është mbreslënëse, edhe nuk e di qa ka Zvicra ma pak se na. Ose ma, ma shumë se na më falë, se ma pak s'kam, po ma shumë se na. Jo vëlla ko se ata për shembull që tu pa që i kena na i kanë edhe një 10 fish. Po, po, pomja është. Edhe kanë teleferikon që zdridhet në Zvicër, se na dojna me u tranu. E po, për që s'ki qare pa u tuta, aurora. Do lutje i kena po ma Do shumë lutje çka. kemi po ma shumë, tash veç mbetet me pa kur të përfundojmë atje poshtë, qysh përfundojmë, a përfundojmë. Hajtë si ju tregojna kur të mbrina poshtë. Për ndryshe e përshëndesim kameramanin tonë që don me u ngrit që të nalt. Kërkojmë falje kameramanit, se e dim që ka punë ma të vështirë, po. Plus është vet. Apo të rrihet të lëtreb? A po tutesh, a? A? Apo të rrihet? Po pi rrihet, po s'po ka gjë me fol. Mos po tutet e vaj. Na me e pyet se a është fillestor a profesionist, sa s'ka nevojë. Përgjigja kërka se ky kërka trajner. E vërtet, zoti Qazim, si je tu kalu sot? Shumë bukur, shumë bukur, po koha nuk na majti. Dje ka qenë ma mirë, sot me mjegëll. Po, apet mirë, mirë. Ju jeni edhe trajner. Shumë ardhje. Po, po, trajner, mësus, refer. Gjitha? Nga Gjakova, po. Nga Gjakova. Klubit Pashtriku. Ani na s'keni Gjakovë ku me skiu, po vini Brezovicë. Po, natyrisht, natyrisht. Që 40 vite. Që 40 vite, unë e shoha bashkë i bujna 40 vite. Kështu që që 40 vite me bu skijim, është një kohë shumë e gjatë. A e kujton kështu fillimin e skijave? Po, po, si mosh, nashta 12 vjeçare, se në atë kohë nuk e kemi pas kushtet si sot, natyrisht. Po. Me, me, me rekvizita ma, ma të dobta kanë qenë. Ma jo profesionale, sot janë, ka dhe mundësi dhe me, me skije Ma me shumicë, ka, ka me shumicë, domethënë ka dhe për profesionistë edhe për amatorë.